Otës po është UEFA e cila zyrtar autorizon në organi cili mirët me pasqyrën dhe ata e jepin vendimin. Në që fëse është një organi cili është i UEFA-s... A është organi UEFA-s, veç persona që punojnë janë personat të federatës, që punojnë e federatës. Po tash, ata kanë... Kryesuës është Bajram Shonja. Okej, okay, ajo është i zyrtarizum prej UEFA-s. Momentin që UEFA i a jep një pozit, një pavarësisht cili është në emër, nuk du të aseke, ata i besojnë. Ajo është publike, dhe tash nuk është kompetencë e federatës, po është e UEFA-s. Tash, ankesat të cilat i kanë parashu mbetet e shiet se kush do ta ketë drejtën. Në këta nuk du të hynë më shumë. Tjetra, marrëdhëniet të cilat janë tifoz dhe klub, unë mendoj që duhet jenë të mira, për shkak se futbolli lut për tifoz. Unë e shof irritimin e tifozve, e në këtë rast plisave, jo të mirë, me thonë, me një farë mënyre, për shkak se kampionatin të cilin e kam pas me shumë probleme të filluar, pastaj me një kohë ku mendoj se Prishtina në bazë të fjalëve flas gjithmonë, ka pas një periudhë jashtëzakonisht mirë, edhe të organizimit, edhe të çastës ndaj lojtarëve, domethënë është harrojmë me potencu këto. Ndoshta thojnë në 20 vitet e fundit, në 3 muaj, sa ka qenë, mos 6 muaj, ka qenë një periudhë më e mira, ku nuk kam pas borxhe, kam pas organizim të mirë, edhe tash në atë kohë mendoj se kanë qenë ndryshimi. Nëse mirë e marrim në fund tash Prishtina nuk i ka humb objektivat. Përkundrazi ka fituar një kup. Po. Domethënë nuk e ka një vetë të humbur. Po. Me gjithë këto probleme, duke i marr parasysh klube të tjera. Në qoftë se i shhumb kjo kup. Atëherë kanë pas. Nëse del në Evropë kemë është i humbur viti. Tash ndëgjoj. Unë flas që këta orse si klub po flas, po flasin dy vetë si klub po flas. Jo. Aktër të cilët kanë qenë fush, ata plisa i kanë bërë mundi mirë në fund të një stinore. Domethënë i kanë arritur një trofe. Pavarësisht ato të cilën këtu po cekën probleme të mbrëmshme të cilët i kanë, besoj që në Kosovë pak ekipe kanë pak ko ekipe të cilat nuk kanë probleme. Po, unë e thash, ata ish dasht me qenë korekt, sidomos ndaj lojtarve, ndërsa kërkesat për të rritër si klub, unë mendoj se mund të shfaqen edhe në forma tjera, ndoshta mund të ketë shfaqje të irritimit edhe në garat evropiane. Kuptoni, se kërkesat janë më të mëdhaja. Po ato të cilën e kom pas, sidomos ndaj lojtarve, mendoj se këta lojtarë kanë lujtë për ata. Dhe ndoshta në fund të ndeshës ish dasht, ndoshta pak të t'i harrojnë ato inatet apo edhe kërkesat se është fitu. Dhe kur fitohet, gjithçka qetësohet. Do më thonë, po edhe ato nuk i bon. Tash nuk i di pse ka ardhur kjo situatë, tregoj drejtori, Faruk i potencoj, ne kemi po edhe gjithçka bazohemi në përmjet portaleve, për ndrysh aty nuk jemi mbrenda me diskutu. Po prapë se prapë,